Shqipëria është një nga vendet e pakta në Europa Kinematek. Ndaj regjizorja Iris Elezi i lejon vetës që të ndërroj për krijimin e kinematekës shqiptare. Tashmë me një eksperiencë mbi supe, me projektin e kinemas shqiptare dhe me 17 çmime ndërkombëtare me filmin Bota. Por këtë ëndër, sapo ka nisur ta shpalos, pasi ajo u përzgjoll mes një konkurrence të madhe në programin Sofa në Poloni, e ku thotë se është kthyer me një besim. Vajta atje me një projekt të qartë për kinematekën, pra një hapësirë ku ne do bënim kërkime për filmin shqiptar, ku do publikonim, si kundër kemi bërë me projektin e kinemas shqiptare, që të kenë mundësi akademikët, historianët edhe kinedashësit kudo në botë të mësojnë më shumë për kinemas shqiptare. Ku do kishim një mundësi të shfaqnim filma të mirë, edhe ku edhe një qytetar i thjesht i Tiranës mund të vinte edhe të kënaqet edhe të shikonte diçka ndryshe. Kinemateka, projekti i kinas të Iris Elezi, ka si qëllim krimi në një hapsire dedikuar kulturës, promovimit dhe edukimit të filmit, ku në një qati do të bashkohen filmbërës të talentuar lokal dhe ndërkombëtar, si dhe qytetarë të krye qytetit, të cilët e duan artin e kinemas. Me një kinematek, me një program të kuruar filmash gjatë gjithë vitit, një rezidencë artistësh, nuk duhet i kemi, mendoj, këto mundësi takimi me ekspertët njërë në dy vjetë. Nëse ne kemi një hapësirë që i dedikohet kinemas, do kemi mundësi që ti kemi këta ekspertë që vinë dhe ikin her pas here dhe do të thot një gjë, jo vetëm trajnimi talentit të ri, po do të thot edhe mundësia që networku jonë të hapet, sepse kur shkon një kinemas shqiptar në Berlin ose në Cannes, cilat janë shanset që ne do marim më të mirët? Ata kanë detyra shtëpie dhe ne nuk kemi aq të fuqishëm. Po nëse ata vinë në Shqipërinë tonë të bukur, që mvura re ka kaq shumë interes për ne kush jemi, i ku koha që ne ishim të izoluar dhe ne ishu. Si një anonimat. Exakt, ne kemi shumë për të ofruar, edhe ajo që e bën Evropën Evropë është pikërisht karakteristikat individualit të secilit komb. Dhe ne vim nga 58 vjet tradit filmike, ka ardhur koha që ta rishikojmë historinë tonë, ka ardhur koha që ne të dim të ofrojmë. Ajo e ka piketuar edhe ambientin, piramida, diku një qendër kulturore, mund të jetë gjetja duhur për të strehuar në një çati disa arte, duke shndruar në një qendër multikulturore, sipas Elezit. Shpesh piramida ka qenë në fokus të artistëve të ndryshëm, kinast apo dhe artit famor. Mark Kazan i ka përfshirë në filmin Dragojt janë këtu, por regjizorja Elezi merr shembullin e Gjermanisë për Muzeun e Lodhëve, që u rivitalizua me gjithë së më herët, ajo godin më ndohej që të shembej. Mirë po gjatë atyre ditëve, si kunder unë e prisja, po nuk e pretendoja, duke u takuar me këta njerës të mrekullushëm nga gjithë Evropa, me këta ekspert, bura reqa ta më thanë, my God, nëse ti je duke e parë piramidën, si këtë vënd të rëndësishëm historik për qytetin tuaj, dhe nëse kjo piramid njëre në ko paska qënë qëndër kulturale, a nuk mendoni që paska ardhur koha ta rishikoni me këtë sy? Dhe ishte pikërisht drejtori kinematekës gjermane që më tregoi për rastin e pallatit të Lodhëve. Është në Berlin, është e pabesueshme, un fatkesish nuk e dija, tani kam filluar të studioj më shumë për të dhe paska qen stacioni i trenit ku qytetarët e Berlinit lindor dhe Berlinit perëndimor i thonin mirupafshim njëri tjetrit. Si kundër piramida jonë që është po aq e famshme dhe e bukur, është edhe gjithashtu e vështirë si kuptim, edhe ky pallat i Lodhëve në vitet e para pas rënies murit Berlinit u konsiderua të prishej, të fshihej, sepse ndonjëherë kur ne na dëm shumë mendojmë që po t'i heqim syt nga e kaluara do ishte më mirë. Ata morën kohë 6 vjet dhe më pas vendosën që pallati i Lodhëve të kthej në muze kontemporan, në muze bashkohor. Edhe është sot. Një vend të veçantë në këtë projekt, kinasja mendon që të dedikohet studimit dhe botimit, një qendër për studimin kritik të së shkuarës dhe të stashmes të kinemas shqiptare. Ndërkohë ajo mendon që në këtë projekt të realizohet edhe ëndra çdo kinasti, muzeu i filmit. Kjo është ëndra çdo kinasti shqiptar. Kemi vite që ne flasim për një muze filmi. Muzeu i filmit është në fakt pjesa e ëndrës e këtij projekti në një farë mënyrë. Që në 20 vjet, eksakt, që në 20 vjet ne të kemi edhe një muze filmi, sepse këto janë projekte afatgjate. Tashmë pas prezantimit të projektit në Sofa, do të nis puna për të shfalosur projektin edhe pranë institucioneve shtetërore dhe kulturore në vend.